Nuk ka nevojë për masa të reja për frenimin e çmimeve të ushqimeve, shprehen nga Ministria e Ekonomisë, pasi enti shtetëror i statistikave publikoi të dhënën se inflacioni vjetor në korrik është 2.3% krahasuar me korrikun e vitit të kaluar, ndërsa 0.1% krahasuar me muajin paraprak. Për momentin, treguesit zyrtar nuk tregojnë nevojën për futjen e masave të reja ndërhyrëse, pasi lëvizjet e çmimeve janë stabile, ndërsa te kategoria më e rëndësishme ushqimet, tashmë për të dytin muaj radhazi po shënohet ulje e çmimeve. Sipas këtij dikasteri, rritja e kostos së jetesës në korrik kryesisht vjen nga lëvizjet sezonale, para se gjithashtu te transporti, ku është regjistruar rritje prej 4.4%, si dhe te rekreacioni, sporti dhe kultura, të cilat tradicionalisht sipas tyre kanë konsum më të lartë gjatë periudhës së verës. Nga ekonomia janë të prerë se situata po monitorohet, inspektorët e tregut janë në terren dhe nëse shfaqen goditje të reja të pajustifikuara të çmimeve apo çrregullime në treg, do të reagojnë në kohë. Edhe për ministren e financave Gordana Dimitrievska Koçoska, një tjetër sinjal inkurajues për zhvillimet pozitive në ekonomi është fakti se inflacioni ka vazhduar trendin e uljes dhe në korrik është 2.3%. Ky është edhe një sinjal tjetër inkurajues për zhvillimet në ekonomi. Përveç uljes së inflacionit, rritje shënojnë eksporti, prodhimi industrial dhe punësimi, gjë që tregon se politikat ekonomike japin rezultate. Kjo konfirmohet edhe nga rritja e të hyrave tatimore në buxhet deri më 31 korrik 2026. Dje kryeministri theksoi se fuqia blerëse në Maqedoni është më e madhe se në shumë vende evropiane dhe në të gjitha vendet e rajonit. Më herët edhe guvernatori Slaveski deklaroi se vlera e pagës minimale bruto në Maqedoni, e matur sipas fuqisë blerëse në korrik 2026, është më e madhe se në 7 vende anëtare të Bashkimit Evropian dhe në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqi.